E, çka bune? Recante. Valla hiç be. E, jo bre, jo. Tu kqyr qëtu diçka. Ani mirë. Tu pushu ka, pa. A ki me shku sot najka? A ki naj takim a naj punë? E, jo, takim s'kam sot, po me të kallzu e kom vendos me shku dej te mjeku sot. Pse? Po që edhe kom dhonë vetit lirë sot, shkoj me t'i baj do analiza, s'di bre, Arbes, s'jam tu ni diçka mirë kohën e fundit, e kam një çfarë ligështimi, një çfarë këputësie, a jam ftof naj sen, a... Për një ma? Jo, seriozisht s'jam tu ni vetin mirë. E për qata thash, pse mos me shku me mi bo do analiza? E pse s'më ke kallzu më herët, a të vjedhon me ty? Po jo bre, mos e ban edhe shumë tragjike, se nuk ka për me bo. Thjesht po du me shku me kqyr vetin. Se një Zot e di kur jam kanë herën e fundit. Edhe s'jam tu ni mirë për qata. Ani, ani pra, shko. Veç kallzom çka po të thot tani. Edhe mos shko tjetër kon, hajde në shpi Po me bet madhe se valla e laj krejt nuk shkoj hiç. Nuk tha që e kom vendos me shku. S'kam ku me shku që të rekonën e. Po aty vi direkt, edhe mas ne e shohmi. Qështu do të do me shku a çka? Jo, be qështu. Jo se dhe ftof që është veshin e se. Po dhe që ata ftofësh. Hajde shko veshu. Atë sa ko... A, po, e di, okej.